Banorët të Shkodrës vlerësojnë ndërhyrjen për lirimin e hapësirave publike në zonën e Perashit, duke cilësuar këtë veprim si të domosdoshëm pas shumë vitesh zaptimi. Hapësirat të cilat për një kohë të gjatë ishin kthyer në privilegj të pakicës, po rikthehen qytetarëve duke rivendosur përdorimin e tyre normal dhe të barabartë për të gjithë komunitetin. Listet e lirume janë shumë mirë, tash njëri ka nevojë të rrjedhonen Perash, i të kanë ballotin. Njëri ka qef me kanë sa më pastër. Bollë mirë po bojnë. Ka nevojë ky popull me bëj fije relaks. S'ke pas ku mendej. Njerëzit i farë moshe duan me dalë edhe mendej në fresk. Duan me hingë ti se fije sa do pak. Bravo. Duhet me bë. Po. Është nevojshme. Shumë bukur. Punim i mirë, gjë mirë, e domosdoshme. Mirë është. Pse? Se i dalim edhe në rrim mirë atë. Unë përvedim për qenë atë që e keni bëju. Shumë mirë. Banorët theksojnë se këto ndërhyrje ndikojnë drejt për drejt në përmirësimin e cilësisë së jetës, rritjen e sigurisë dhe krijimin e një mjedisi më funksional për këmbësorët dhe familjet. Ndërkohë Bashkia Shkodër bën me dije se aksionet të ngjashme do të vijojnë edhe në zona të tjera të qytetit.